Njoftimi policisë bën të njohë janë kapur hajnat në një qendër tregtare të qytetit të Prizrenit. Kështu thuhet në njoftimin e policisë, të njoftimi bën të ditur se dy persona janë arrestuar nga policia e Kosovës pasi janë kapur duke vjedhur gjëra të ndryshme në një qendër tregtare të këtij qyteti. Me urdhër të prokurorit të shtetit, pas intervistimit të dyshorit janë dërguar në mbajtje të paraburgimit.